Llazit, ma mu ma kojti. Ata kroasantat të mirë shumë. Ja, për me se kojnë, unë si me hongër dhe mu ka duk. Pse? Kur një herë shumë o bukë Ata qështu. të thotë, Ju po sa ishi, ju ishi fukara më Po të Gjermani. në ta në shtellë, s'ka shka ma hongër ndryshe, o baca Bib. Ata tërë të ishin konë, o, këllë të ftoftë. Ja, margarin ko mrena, baca Bib. A? Margarin. I thojnë butter, i thojnë. Apo A? den? Po tërë, dhe si të na, jo po tërë. Jo po tërë. Ha. Butter, baca Bib. Jo, Allah, ja qëmë dikon të ha, A? mirë të ha, nina. Edhe Martin. Unë nesër, mas nesër, e kom jetë me hecës për më rrejë. Po me mujtë sonte. Me mujtë sonte të kisha shumë, po tash nesër. Ma ka dalë beshka po gutës. Ha. Nalu. Do pore. Shka? Do pore mi morë me veti me shku për shpi. Qy shka? A me kilometri rujta shka? Jo s'ti kom lanë me qerot, më të më tjetë. Ose Po as po fol ke kush. Ja ban hallke me dorë, për baca Bib. se- He, ngëm. Se gjoja. E ku të vesin fëmija, po në e sent. A O lej be gur, gur mo në unë e A shen, kush. a shen Kosovë kësi pomje? Gur. Ah, ah. A, pra në. Hej. Ku të vesin fëmija, a ke prunë e sen e shka? Unë i kom thonë gojmë të shku me punu. Jo ble, ma çokoladë onë, jo. Je, kuqëllada ka edhe në Kosovë, kuqëllada. A mi 1000 euro bile. Shka janë për ty 1000 euro, sen vallahi. A të kam thonë në hada? Jo, je, o, jo. A bëjshe be për para, theshe, veç a bohët liberalizimi i vizave, pa të morë, hajde kur dush se shpitone, hajde kur dush dir, që tash po vije dhe s'po A marrës. zëtë me qitë liberalizim na kanë kajt nonën, kajt nonën na kanë. A mi 1000 euro, Martin. Masa Bib, është mirë A mi se ti shpia ashtu kështu s'guzo pi gruës, bile shtu qenë. O bo mirë që ne kanë bo liberalizimin. Ku jetëm qo? E shin edhe ju, unë jam të shku masa Bib. E shin edhe ju shka është me rënu jashtë, e shin edhe ju shka është me hek për buk, e shin edhe ju shka është me hek për me fitu dinarin, edhe e shin ju që firmat shqiptare i marrin punëtorë pi Kosove, edhe ja ulin punëtorëve, ja u kojnë në niqken e nonës. Kërk se kujtojshi ju se na i gjojna pare, e të kujtojshi se na Edhe këto... ashtu i kom pa, i kom pa dhe ku po flejshin. A? Haj me det haj. E, baca Bib. Do ju nga që kaq. Kjo është mirë me e po, baca Bib, jo ti. Nëse mirë për unoza. Është, po, është mirë me e po ata të rritë e trejat në Kosovë që po lypin me dalë jashtë. Është mirë me ardhë me e po, me e kqyrë se shefi s'ta e rrogën. Shefi ti vënon paret. Shefi të qet me flejt edhe në tokë, bisa në jog. Shefi s'ta Shka po ma pagun marrë mu këtë ligjeratë, 18 vjetë si kam në unë Ti si ki 18. Ha. Po është mirë m'ju kallzu djemve tu që mi motivu me shu bëthën I zvin, gjem të mjashtë E. kështu këtu. zvin, me shu bëthën e me punu atje, se pasha zotën ma mirë se atje nuk e ki kërkun botë, baca Bib. Po fëmijë edhe ata, halon erë, kanë Cili? vakt, kanë vakt. atë Kur, që- baca Bib? A? Kur, baca Bib? Ka dalë të gjole, njerë veç sa kanë zonë me hes në asfalt. Ata të rijen. 49 mërë, baca Bib. Po ani shka, ani shka. Psa, mirë për mu që ja kum nis me punu për 12 vjetë e kum shit vërën pazara? Se ja kojnë unë në të rrinë. Në ta, sa jam unë ju kum thonë, ju vesh zhivatne. Unë është që po ma sill, zoti, pa punë. Edhe ju kum thonë, si të boni me punu. Ja, duhet me tregtie, me pazare, me ndërrim. Hajt. Me dhonë një pull, me marrë një pull me zëj. Unë jam të shku, jam të hyp në kjerë, jam të hec. Ku më shkon? Shko prej të më shpi, a? Ku më shkon? I kam nishin punë të mijat pasha zotë, baca Në unë Bib. e kisha po grekqi. Pse? Kur nuk thohe, sot kom pushim. Më prunë këtu që dy javë. O, s'të kam prunë kjo orë, vetë, o, Ani baca të Bib. erdha vetë që dy javë, një herë nuk më qitë me mshetit dika ku ka shqiptar, unë më unë gjatë A do më shku të Që peshkirat? bra qa jam, a? Të peshkirat, apo do më shku? Shka janë ata? Peshkirat. Po ti në banjë tonë s'kishe peshkir, me jo my të thira, be ma një shpekir, be ma, me ma i stemën, jo më shi. Oh, ja. Pse? Ja. Pse? Ko, a je bë normal. Kush? 57 vjetë që 10 vjetë i ki. A, unë për çdo Qysh vikend. kështu, a? A ki pas si të vinë në Kosovë në Dragodan, më gjanë, fill. Shkova. Të peshkir. Ku? Të gruaja jote shtart. Jo, ja, mos. Mos se nuk e din se unë edhe nuk jam mirë unë pionaza, baca Ani. na se punojmë bashkë. A mi 2000 euro s'foli. Na krejt. A, që të të prita? 2000 euro më jep, nuk foli në shtëpi, ja. Ta kojta në niqkën, po të kallzoj. A? I drejtën e jem. Që? Unë për ty e menova më baca. Ja, ja, O faleminderit. të lyn me voj, pasha O, e, zotit qysh. të lyn me voj ato. Deshesh në shokë për pjetë. Ja, Ta kam, shet peshkirin, për çfarë punë thonë peshkirin? kam poter në shtëpi unë. A? Në shtëpi kam poter e lyna. E dal rruzit në Ballkan aty. Tak, Margarin o baca Bib, vëzh, ka diçka Je. shkasin durt. apo më jep 2000 euro, i kallzoj grostone, thom ti margarin s'ki me qit. Pike në shpi. Ai të li trupin. Ki po shki ki po lyke. Që shto për buzët molli? Sa tha? 2000. 1500 e kishtë, a ban me tjetë edhe 500. Ha? Ban ish nuk shkoj për shpi pa i morës tu. Ha, posh zotë mos fol të manitje. Ja pa i mi, Ha? unë e veç këqyri. Nuk më jep edhe 500, Posh zotë mos fol. O, po sa o këto krejt diasporë shkojnë në Zvicër në Gjermani. Këto krejt shkojmë te Peshkira. Ima. Pasha zotë edhe prej Kosovës si të vinë burrat martum. Jo tu ka Me ki prisht mëre. Ha? Jo tu ka ki faqe zezë. O, të gëm, lezet Se kur do. fryni kur të vini në Kosovë, na veç punë, në shpi, punë, në shpi. Jo, Po na mos jo, me- edhe po dishi edhe Mos me mërnu. konë edhe që se sta Peshkira në des pa dishur del shtëpia, po sa pi. Kur doli shtëpia aty, trup. uf, Oh, Po pasha zotë. ka, ka, Edhe e ki edhe me ofertë, po nejse s'po Haram folim kov aty. gjini në unës. Pse? Ja. Ja, valla pasha punë lema haramin mu pastaj. E unë ku më shku Ha? tash? Ti në shtëpi shko, unë e heca. Ban çka dushti. Po thomi kallzu ma një A? sa? Jo, jo, po por zotë mos fal. Gratë nuk e din ku shkojmë, dha, ku shkojmë në të peshkirat, gratë s'din gjë pa cabi. Do janë do punë për burra, do burra për do punë për gra, mos. Mos u basi fëmija. Hajt, hajt se zvonon unë në aksham vi, ej. Hajt, hajt. Hajt pa cabi. Ka ka burri 57 vjet. Më kallzoj, shka ish puna shpikiri. Po këta trit. Man vezaro. Hek. Qërë. Te e ktheja, dy fish shkon, ma kimi luna ti ka bënë unë. Gjysh këshim rëll, i ftoft, okëll, ku së di as vetë ku i ka pjellën as. Haj, në unë, po dalë po heci, unë me pjap në kruk me shku në shpitinë aty, me në mlosh gruja ti mrena. Ja. Hajt, Martin Qeni, ty bes pas në faqe, të thëmë qështu. Ha, që kjo është pjera e fëtë. E në faqe, e gjithë aty. Ah, tash edhe këti e koqiti e shtin thonë. Din, ja rroj edhe këti në e pore, edhe kismet për hecë për Kosovë. Jo, unë me pritu Martinit, unë kësha dek moti. Shka ti, qështu, da zongu është e sa, ma shumë 1.000 euro, 2.000, së më pjenë zeri, s'ko. Me në foke, di shka i thamë unë të shtin. Ha, ja ku pohojnë se Gjermanie. Nështë ta tjerë thënë, jo, valla se punë e kështu, unë e pa punë, për nxirri, sa dikush dy vjetë që punën. Ha! Era jefni, ha. Që valloj dera. Era jefni! Era jefni! Era jefni! O, ka dha, ka dha, kush është? Era jefni! Xhabib? Të ngot, hajde. Hajde falim. A je shi, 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 a je mirë? A je rahat? A mujde? Si, a a je mirë? Ki mos jalo fjet, po ti tu ka ke vesh. Qysh je? Mirë ka të Zoti. Ti a je mirë? A po dole? Ç'po pa karsan? Mirë ka të Zoti. A në shyqyr, familje këtë rahat? Keq, nosh rahat. Shyqyr, hajde hima. Ja, hajde, hajde, po dole, po, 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 de? Në atje, në bor, në bor. Hajde, hajde, atje, atje. Në bor, thojnë, në bor o jashtë, mrena hima. Ja, ja, atje, Unë s'jam i huj. E di që si huj, po koha mirë, kënaqem jashtë. Shko kry punë shaki, Jo, jo, hajde bashkë, jo, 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 jo. Jashtë, ma mirë, ma mirë, ma mirë. Ma mirë, jo kështu si Gjerman të një batë Xhabi, edhe unë kur po vite ti kur mrena s'po më shtin. Gjithë jashtë, jashtë, jashtë. Hajde jashtë se koha mirë, dillin na rrezit pak se kemi nevojë për dill, për vitamin D. Po, zotë si të më shti mrena. Masani, masani. Thu, kom shpi në gjumë, a u shpia jote? Kur i orti, me shka erdhe? Po, unë për mu kur i morë, me shka i morë, me tren i morë. A u shpia jote, a me qiroje? E ku shiv është, hajde. Hajde dolim jashtë. Që shile ku ishin me Ka dalë, se ka dalë, më sukut, më sukut se ka dalë se flejt janë krejt, mi xhabi, a peshe soti. Ka që herët, pa lajmu i orë. Qysh bën bërë, s'po dje mora? Hajde me pak më në bërë tani, dikur më vonë. Ha? Ja, bruda. Ku din po thot? Dankeschön. Hajt, ama, ama se Jo, është që që është jone. Ama pra se është. Jo, jo, Çka ko? Ja? Ama se është. Çka ko? 47 euro pas ka kur gjë më shumë. Ama. Qysh me 47 euro? Hani hajt. Jo, hajde, hajde, jo, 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 mira gjithë. Hajde, hajde në borë, dolim pak rrim aty. Po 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 rept. Ka dalë bre. Hajde me në borë shkojmë. Hajde se ty be ti për një, a? Ka ka në unë. Ku, ku. Hajde mi Xhabir, hajde byrum. A të po me kija? Jo, be mi Xhabir, fshet po me. Shka e kishit karrikat aty? Po që shtu të porim tash, pranvera, porim që të jashtë, ma mirë. A, në shyqyr, që porim jashtë. Shpija që keni maru, e me nejtë jashtë, po më s'pa hegore. Mi Xhabir, qa me bu? Halki me qerojën, edhe qëtin mrena. Shpia jote. Po shka e ke maru këto? A me nejtë njerëz a gjindë në to? Po mi xhabi ceri mo në Kosovë, më kishti mrena. Ku me shti unë mrena kallabllaka që mrena, mrena, mrena. Po tonë kallabllak është. Kejt janë. Qysh jeni? Mirë. A jeni shnosh? Alhamdulillah. A jeni rahat? Mirë. Që po pakarteni? S'është keq. Naj tre, naj sene, la s'ke arë, më ti ma. Edhe ti e harrove, me Kosovë. S'po na pret. Me kejt. Edhe kur po vina teloshe me ty gjë. Pse pja futa një po thuja neve na merr për molli për një therë në Kosovë, po çfarë therë të mo? Ja, na merr molli, po s'po na pret mirë ti. Çfarë po vina, po më njek, po më rrallon, po kam golet e mia, problemet e mia, mërziat e mia. Çfarë goli mi xhabi ti? Ti plak plak tash, çfarë goli ki ka plaku tash? Çfarë goli mi xhabi ki, ti plak? O, plakit ku ta preksh i dhem, po A po do me çu te mjeku këtu, se këtu janë mjek të mirë. Hallet e mia. Jo, me nuk ka të më dhimë kështu, po të më dhimë zemra, të më thejë. Zemra? Po, tip. Hajde, inshallah. Se si jemi me zemra, çka? Jo, dhe mirë jam, po do gole, do telashe, do probleme që më kanë ndodhë mu, po të kallzoj drejt. Se ti, nuk e ti, telashe jam. Po vjen mi xhabi tash ti ti gjithë punë të mirë i ki pot. I edhe këtu me hup vakt, thash hajt nështë më për mjekët mërzia, vesha më shtu edhe masi. Apo po në najsen atje? Ona? Po. Po, po që shi kom marrë dhe inkubatora, 3000 se pavujëm të qelë. Ama, po, po qelin? 1700 se pavujë të shpume ishin. Ti kanë shpu për minutin. Po, pi shpojshin. Pi shpojnë. Po, mos me qelë. Kejt moqëk. Më dishtej. Më erdhë rryma 700 euro. Hec ti shka, sot më hec me kërqo. Dëshuta i mora më tha dikush. Merri tha, janë të mira për mos m'i ra polizat. Pula. Pula. Edhe ato të cofën. Dy lopi mora për barë sa kishe. Do në shterë pa të dyjet. Po lej këtu sene se kur gjon, po unë kam një problem tjetër. Hajde inshallah mi xhabib, inshallah mundë me zgjidh. A ke fol ma fek me Martinin, jo? Ka që një dy javë s'kena fol. Ah. U prap keq ai. Se shka e gjetë, se s'ti. Çka bu me të? Dy herë kom çu të, të do hoxhallar, kishe i frënën mirë, tha no. Ama ja, se kish për punë. Që i ka thu? Se hiro s'kish ai. Vetë ish prap qështu. Shka, o, oh, më të gjorë, shka. Po s'ka bu Martini? U çu e ka shit me shka ka. Ja ka nis po lun kazino, po pi drogë. Mixha Martina? Pa. Ja, po se s'është ai aty në punëve. Vallai sa po njeri s'po dike. S'po dike shpjarke plishnije. Ai u hallakat me shka ka. Nuk ka ma ai njeri. As nga nas. Qështu e më në që? Mixha Martina? Më kanë thonë u halit po shkon në Maqedoni. Si ve pak arsen kofinin, po nalke me njëherë. Aty po hiken kazino. Jo, bre. Veç me që ju ka të hallo, kejt gishti me apo. Që ka pas pi punës tajt. Po. Ja, se çka çka mi. Pi, pi aty. Po. Hajde, shoh. Edhe në Karaçi. S'ma mush menin, hiç mixha Martin këtu sene që i bon bre, se shta i këne punëve. S'ta mush menin, po që. E ma ati shpa, shpa si kësë ju dhe. Jo, jo. S'ko marrë vesh. Tash, hin aty, bosh, hin aty, të, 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 e shiti. Me shka ka. E, unë ju marrë për një punë. Hajde, shoh. Mos më dalë të lashe me thmit e tina, sa i ma ka dalë të ftiri, unë jem të e shit hisën tem, edhe ju marrë ty me të thonë se të kam temin, se ai më ka thonë, më kanë lajmëru shumë, shumë vetë, do më shit edhe temin, po unë sot jam gjallë, nuk e lonë, shit për shit e shesun, i marrë paret e mija, një gjallë e ka gjithë një nusë, do më fiju, e thash bile, e qështu, a i ki ranët a s'i ki, sim të dëvetë, Veç i qet paret edhe merr hisën tem. Ta jap edhe unë po dal. Po dal ma mirë, ma mirë me rujt vllaznillakin e po dal, a? Çka me bu me atë vendën e? A, unë këtë. Fëmija e s'po dojnë mu kthy në Kosovë. E vallai son fajem, ti u dosh mi eduku pin fillim, pin vëzhlim. Ata 5 orë që aty hise, që aty kur të ma vjen Zoti, vije marrë në shtëpi, ma shumë s'po më vjen mu. U kon dosh mi ja shtin gjak Kosovën fëmijëve pin vakt. E tash normal që s'të vijnë. Edhe vllavi jam the kështu. kështu. Ja, ai, ja, ky, ja, po punoj, s'po punoj, tash se di as ku janë. Gjolën e kanë në Spanjë, çikën ma, Madrid. Po edhe Madridin në Spanjë ku ka. Po. Ha? Po. E. Spanjë, është Madridi. E, çikën e dytë në Belgjikë, tha, ka. Në Stak, në Stockholm. Në po, Stockholm ku? Në Stockholm është... Çka mu ka ftjell, kur të kish gol? Danimor, Stockholmi. Që ti? E, ti moja të personit tuat, kërkur sot ti mori, shalla pështën pa të shit Martini. Ja, s'mi shet, s'është ai që që aty në Ama unë së të gjashtë motorit mija të kam jetë një shit. Unë kam atu në emën tem i kam atu 5 ori. A, në shi që shikli. Që ta marrë menje me të hina një i hujën të më prit 3-4 vetë, ama unë, unë nuk, unë e vllojë me Martinin, por nuk ta bëj ato unë. Do të me folë me mixhën Martin një herë unë. I rrit jetim, s'po du me të hinë hak, Se thojnë, jetimin të minimum, mos pas pu minimum një fjalë të mirë, që jo, m'ja prek flokë, që unë fitova, Jo, sevape. po. A Jo, pse? po, Ti, ti, ti veç Sa për sevap ki me jeton. ki në në kry, unë, Ti tash, veç për sevap jeton. e musha normën, e, ta një jetë më ka shku kështu të bo mirë, po po ta ngulsh, ama ndosht, ndosht. Unë nuk e kam një tek të në des, veç mirë, mirë, me bo mirë se qalaj me lonë këtë dunja. E di për Një kom në dhe, një jom i dhe. Unë sot jam nesër s'jam. Këtë për juve, shka kom bo, dhe tash, kom Ja, bo për ja, juve. na ke Ma dishi, kqyr, ja, ja, me t'ju. qyre. Që s'ma dini. Ja, ja, ja. Ti, ja, ja, ti na ke kqyr ja kush mi xhabib. Ja, se erdh vinë më njek. Për kënena, po nejse. Po që laj Unë nervoz. mus po më hin punë kjo çka kiti me mi Ani. Martin. Anë. Unë jam si një nip, më më në vend nipit, ju ti çka Qyre. bën me mi Martin? Pse është po puna në juve. Martini kom një, më ka kalzu i shku në Graçanis të Radovani Trifkit. Jesen, ja. Ani unë një, i shku ati, i kishton ta ja pashtë zështë, me të shti shka Ka dhe ojmë në është. Ja, bese se bën mi Martin. Ja, Jo, bre, ai lufton shkijet e bëna, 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 bëna këtë. Jo, bese mi Martin. s'është kanë asë rroj burë. sopët. Ja, ja. Biznisi më të mëdhaj, ka shqiptar që e bojnë me Ko, amo mi Martin, jo, s'është pityne. Ani. E njoni mi Martin. Do më thonë se ki njët me mua. E Jo, vallah se unë Re, hiq. re, pak, re, re. Re, se unë pa fol me mi Martin, s'më bëj kurgjo. Nuk ish ka fol me ta, mos ka as telefon, as ka kur gjaj, ai ka dal te fterja, merr vesh ti. Bile më ka thonë dikush, ja kish nis me bo kontrabandë edhe me njerëz. Haj me do. Ishte orë puna me mi Martin. O, nuk ka, nuk e njeme po. Ora, që dhaj që. Qështu krejle, S'ka bo. dy javë që kom fol me to, bre? Po s'ka kallzu ti. Kallzoj kurgjo, Po s'ka s'ka kallzu. kurgjo. Po ta më bëj shmet kallzu që më bo haram plisni. Ku ke pati? Halal, e s'kallzojnë halke, haram. Ai tha mirë, jem punë, ti kam A, mirë. po, mirë, i Djem kanë po hamam. punojnë, Aha, po, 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 po punojnë. qikat po punojnë, Po, djem po qysh jo, punojnë, po, dhonë nuk ti qysh kish jo. punë të mirë me Ta dhonë njëtën nur. ka kesh gjem të tu s'po punojnë qikat e tua, po rrinë edhe të mitë ngrjatit, sa janë nesën qikat, e qelën një fakt se shesën flija me porosi, po që si heci, gjoli madh i hukat ke djefat, ai qetri në zeke për mi shpëret Po. po, se qikat e vogla këneshin në kanë gjejsh me defa. Ama s'heci, gjithë ju munu me halal, ju munu me, me akot diçka, po s'ka hec. Tuta po punojnë hiq. Po de, Gjem tash jo, ja tash jo, ju dishtej. Qikat a janë martu krejta, jo. Hmm, Ditë mëdhajat po. Atë ditë voglat ja. E vogla e ka gjetë, po pi vjen keq para kësajna, po thotë unë, pa, pa u martu kjo edhe vogla, kjo kjo vogla s'martu. pak ma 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 hajlaz është kjo. Pjara Po ma e gjishme, kjo ma, më ka pru dinorë, ma, ma ka pru parën në shpi, këto, këto dyja e kanë gjetë shqyr, e kanë gjetë. E para boshnjak është, po, mos, shqyr, shumë e po musliman. Po, po jo, po. Po jo, po kryesore musliman. E dyta, dy herë u konë në Talin, po shem e quë, e kish gjetë një turk. Po, me mësteqe. Qysh me mi xhabib, me përzi. Shka me Turqi bërë? me boshnjak. Shka kime bo tash dyjoja qështë? Qysh, a këni mi gjën Martin Pekish. Po i kish ranët mira, e kish argjentarit Kryesore. vetë, altën po shit A ke. po? Po, e po, edhe i kish primtu qikës, i kish thonë, 3-4 lokale ke. Dy në Bursa, një në Karo, një në Antali, i kish thonë një në Tapë, ty qika jam, tash edhe pak kom shku, po nën aty. Shka me bo ti qërë? Shqyqër, ma në fund, mu drejtu në fëmijë. Po, Po po më i me qej, vëlla, Martini. E, mi xhabib, po. i modhi, e ja prisha punën se ish njoftu me një kroate, Kështu të me shqiptarë asnjoni jo, a? A? Me shqiptarë ja i kum thonë me shqiptar mos Jo, përzini. Ja, Jo, a? Ani mi xhabib, ani. Ani, ani. ja, ja. Kryesor jam u Bënë martue shkët, me bënë... kanosh. Ha! I kum, kryesor i kum thonë, apo knoqës? Po, knas në përvit, me shqiptari ose dalëvergji. Po ta lëshojnë. Ja, ja, dhe mami me na, Po me na S'bo mu përzi. A? S'bo mu përzi me O, përzi, më thash. Si jam as i pare, as i mram. Ndo, në tratu. Po du përzihet I një, shoh, jo krejt që fëmija dra. du kanë përzi jo mi xhabib. Sa me kroati, sa me boshnjake, sa me turk. Po shka me bo tash, shka me bo. Ma mirë se me Gjerman. Po, mos gjermanët nuk janë musliman, mirë e kish. E, këshyre temin. Se din më ku i ka fëmijën, unë e di ku i kam. Unë e di ku i kam. Jo, pse mi Martin, po fëmija i punon e ka fëmijën mirë. Kanë, ka pale qarshi, top kapia, që shi thojnë që të e Po. kish shpi, në e dhëndri, i mirë. Babgjyshin e kish gjalla, bobën ju. Baba i paska dek. Po, si, Babgjyshi e ka rrit jetim ka kallaj, a? po, i shi, e Ta keq. po të dhime ty. Më gjithë daj mu kanë dhimë të ti, e ja Po, dhash, di, vëlla e për bona jetim për ha. ai je. Qështu, Hajr inshallah. Shkame. Unë do të më fol një herë me Miqen Martin. S'kish ka fol me tonë, të kalzova, nuk ki me kon fol. Ka dal njeri tefteri mo, nuk ka mo ai, nuk ka mo ai Martin, unë po të thom shqip, ti s'po merr vesh. Me ka tha se do të me vete edhe ato çka me bo. Ani, vete, në të qilë të telefonin, po se ka asë numrin mo, qatë numër, e kanë rru krejt, a merr vesh ti, o tu ikë skuta, se në të e lypë me shti edhe në burg, ai ka punë të keq more, unë, nuk jenë as, as këtu s'ka ven, as në Zvicër, e kanë përzonë me grumë. Ti ka punë të mirë ai? Unë po të thom që e kanë përzonë këtë familja, u mjetë kërka, ti s'po merr. Ku është Unë po të thom që u këtë hongër ti po thom trogi. Ku është ai tash? Nuk e as vetë se di ku, asaj se di ku, në për dynjo që shtu. Që ka, ai të do është me marrë ajo. Jo pa fol me miqën Martin Smoj. Ani li. Ka da, ka da, ani ka da, ka da. E so. 500. 500 euro orina? Qysh? Po të 16 orë janë, aty ka 500 euro, 8000 euro i bin. 500 euro ori s'kon balancë. Mo. So, o, mi gjabi, ka dalë me së gotë shumë shumë të gutës. 16 orë janë. Po. Tuk. 2 orë i shpija mi ka zonë, ti e din fa shpijet mo. Po, po, e di. 18 krejt. Po. Eh. Po, s'po ti shti 2 orë në shpi, me shpi, me abër, me ket, me kisha ka, me kusha, me hamora, me ket i shti, unë aty se të mija që me pleve, me ket. 500.000 thash, po që të kam një 100.000 më njëherë, So? hisop, si bëj 400.000 e merr ti, edhe u kryje. 18 orit 400.000 euro? Po folëm për Katun, s'po folëm për Dubai, mi gjabib. S'bo hegore. A po ki qef me të ardhë Radovani të rifë këtë Jo, më fara Radovani, po me ka të dalë thonë, me të thonë, kush jo, zdravo, pas ke ardhë, po, sa po rrim. Jo, jo. An. O mi gjabib, ka dal, ka dal. Shumë për 400.000 euro, o mi gjabib. Si ko haka i ven 400.000 euro. 2.000 euro është ori, Katun. Nuk është 30.000 euro, 40.000 Qysh ka euro. po të më e kam ftyrë, e kam njerë, se më pas konë ashtu si isha ardhë, hiq si kisha mo 2000 km me ardhë të ti, e më të merre, më sa lëmë të po, Shumë huj mi me hi. gjabib, shumë është. Shumë, 400.000 është shumë. Po i ka hak më se shpia luksa, la fronga, mos bëhaj gore. Shpia është e, e moqme me mi gjabib. Kush mëre mos me, kush mëre po këtë shka vynë, aja këtë shka vynë, dush. Qato mobili shka në mi heki, Po. se kena fjetë tonë, unë avil, ke ka njerë kur si shkemi. Le mobilet, thonë si llogariti mobilet. E, qato kimi Po. shti. Hajt, So i hajt, bëj ka e shpi? ha? So i bën Tri e shpi? su, pa mëri ka dhe E gjysën so i bën? U le shpijën t'ja bërë këtu ka se veç njerin që se bën. U e di une? Ani damo, ju 400.000 mi gjabib. Hajde, mazi, s'po kam qef me shti kërkon aty në tujin Jo të shti, 30.000 euro po t'i jepi për krejt edhe krymë. Qysh? 30.000. Ka dal, o mi gjabib, ka 30.000 dal. euro me të kalzu drejt, Ha. mu bileta më kushton me orë të qëtu. Se me privat jet po vjen, a? Jo me privat, po që qysh e ki rastin ti për ty po thëm, se për mu. Ti unë unë po të dhimna. Po, a, a, jetim je. E di që jam jetim. Që ata po s'po du me të shkel, thojnë hollë, ke ka shkel veç pse ka mujt. Qaq di me Mi thonë. gjabib, 30.000 euro i ki boll. Ti as pe di që s'ka migja, as pe di që s'ka tuka, Edhe as pe marrë di mes me hiqe dërkush. Se se sa kam vyn. Që ta merr mendja? Ja, dhe ty që ta me menja 30.000 euro, po qona po të pe marrë, po t'i jepi pare. Hajt bosit, unë Ka da, ka da. Jo, jo, ja, se- ja, pa ti se Jo, jo, unë shko, njet të nuk s'bën e imi kam gjabib, me jo. dal Dhe më me- na shtim bela me my shkon aty, ja? Jo, ka dal. O që ta ty ik bela se kam, E, ani s'po ka du me dal. vlla me him bilo, as me Dhe- ty as me kërkon. Ketë në Se kam rregull. as mëshën, as po du të gjembe mi ulon, mi E ulon. di ti ti gojlen tonë e ki, e di, e di, shumë e di. Me pas punu në për veti, pi fillimit, mi pas dhonë zërë në për veti për shpitan, pale ku kësha mërri. Po, Po të këshy, rahat aty, Po. rahat ato, rahat, po, po. qeve. Jo, ti, ti na ke shumë punë shtëpi krejtve. E. Ja, e di, me ta hup. Edhe 50 po të jeki 350, Jo, ma poshtë nuk bi. A? Shumë, është mi gjabib, shumë. Shumë. O ti gjol, O, mi gjabib, gjithë Tash krejt çka duhesh. Shtëpia është llom. kre, kush ka lëm? Llom është shtëpia. Po ti që do mja hek ato instrument pa të, që do mja hek ti, Po çfarë patos e Laminat ke me shtru. llom? Llom është krejt me s'kisha thonë laminat, ma mirë parket, A, po? parket e maj fort. Po më i fortë është po. Shtini, Do të më shti para, apet parketin me ndreq. Nxemin. Pale çka ka alo me ndreq? Nxemin. Nxemin. Edhe ndreq nxemin. Unë ta gjoj njerin, Po. a? unë të temin e kam. Kon? Unë ta gjoj, termomënd shpendi, ta bi aty, po të kalzoj drejt, me nxi për tu, Ja, këta është i mirë, e di, ko Eh, di për atë me ka krejt, Edhe punon mirë, edhe është i fjalës dhe krejt. edhe Po atë plus, me pagu mi gjabi. dy vjetë siguri t'jep me orë me t'i këshyrë ventilat, mos po të bojnë, psh, mos po ta Po qesin do të me ajrin. pru dhe në Gjermani, morë më mirë. Plus, sene. plus, ujin, edhe ujin të shtin mrena. Po po, shpendi i bon krejt, unë e di. Eh. Është djali i mirë. Për është i verës, fjalës e krejt. për verës që dën edhe klima. A di shkon klima? Po, po, e di. Dy klima, ti monton ta bën akull aty. Unë s'tash po di shka më të thonë. Temin e kam unë e thiri nër çmim. Si qyre, këtë më boft 10.000 euro me 8.000 ta bi. Tejt. Unë e fuli, Pas tosin me Po, shtru, edhe aty do të me bu. pa të sosht, laminat shtruva. Po. Keq, keq shka mund është me shtru në korridor. Po ku më i pale që ka të prishtë e shpi, o shpi është e mosh më mi xhabib. Pllaka ti është rënë, ti se ka pllaka që ka të vogla këtu në herë që kam shtru. Në formë të shohit janë. Po. Një bor, një zi, bar, zi, po. bar. Që ta marrë menja aty, i shtron kuqezi. Po ti si patriot. Unë 30 thash edhe 20 po i shtoj 50.000. Ba një një me më kanë kupë, si a? Qysh? Ba një po tham. O, kejt shpinë du të mërzu po më doket. Ja më mërzu, jo, tunelin e bobës nuk kam qenë. Ja se po të kanë s'lon heq aty. Ti marr pare. E shkohet mi ashit? Ah? E shkohet mi ashit? Çka bën? E shko, çka të të bën? Çka s'më intereson? Ai do me rrëzu unë jo, a? Po ti, ai të dosh mu përla me mua? Jo, me mixha Bib, jo, po shumë je ka lyp 350 mijë në shumë. 300 mijë jami. Jo, shumë është mixha Bib, jo. Ka dalë, ka dalë. Nuk mund me mu. Ka dalë me mësë qartë. Ha gore me mu. Kimu qortë, ka dalë. 78 vjet i kum bo. E di që i ki bo, po të respektoj. Ku e kum ul, ku s'e ka shkull? 50 mijë ti dhash. Qysh? Po të respektoj 50 mijë. Ka dalë, ka dalë, o mixha Bib, ka dalë me sugut. Me sugut, ulu njëherë, ulu. A e ty dhe unë së të pare. Ka dalë njëherë, ka dalë, se shumë është mixha Bib, shumë. Shumë. Raifni! Fal. Nëse më rëzë ma shumë se të me koj. Shkurt mixha Bib, so. So, shkurt. Mos me zgjat muhabet më shumë. So. Po, të bëj marrë veç që shej bobës. Se se kisha morë se sen so kam vynë, veç me morë që aty edhe me lonë. Është tash të folë që është duhet. Më preke të baba. E. 250, s'ka të. Mixha Bib. Me së më shkel, po them. 100.000 shkel për mi shpyrt të. Se s'ka vleft ma shumë. 100.000 ta marrë. Valla, bila të la kur s'ta shes. Shkavit kom ja dhonë. Jo, jo, shkavit. Po, ka dalë, ka dalë. Me su qartë, ka dalë. Ka dalë se e di që je nervoz e po të preke se e di që është veni mosh me sene, mo ti aty bobe babgjyshin rrit, ka dalë sobër. Po ti do të ma mu ma lirë që veç që po jetë në familje, s'pe merr qetër kush. E s'vijun aty mu. Ja, Si në shata bërë. Ja, Vjen ta marrë ty. ja, jem të i të do është mu hek për aty se kimja për të lynit, mos me kthy as kryt, mos me kthy mo. Mixha Bib, shkurt. Ha, Të heqë edhe diçka dhe porët. ty qenë aty. Mos më del probleme mixhën Martin. Najsen. E mixha Martin ku me ta shitë edhe të vetën. Bëni pore, Me gjene po me më puna. thonë mixha Martin, jo kon hisja em, jo në aton, jo këdina më më dol fjorën në TV. Unë me ty kam punë. Ha me ti mu 200.000 euro, ta bëj prenësën, ta qes për me vetin, aj në të vjen tani. A se ki një Po të me hekur gjë, Ja, as një mo. Hiq as një cent. As një cent, edhe thonë. Po i redo, që. Ami Krejt si kom porët. Ja, krejt. Dalë më rëbur, po si kom krejt, ku mi morë 200 Sa mijë i në shtëpi. Një 100 mijë që ashtu diçka i kom. A ki në farkjerit, hajre? Kom qatë Mercedesin, Sa i qatë bënë? vjetrin. Mi bojnë 60. Sa? 60 mijë. Ngam se kur vjen puna me kompenzim ma lirë shkon. Ama. Aj, ku ka që të do mangula. A, Ka dalë. je të fol për trull babës tanë. Po ti bëjnë për dy javë ti bëj edhe 100 mijë tjera. S'di ai bën as si bën, ngëm. 100.000 pare, Mercedesin ta marr 50.000 për të llogarit. Plus edhe 50 mijë ti dhona. Po se dogonën kom ja pagu unë. Ja, po ti dhonë 100 mijë dhe Mercedesin dhe do kry. O, ka dalë, ka dalë. Ka dalë me su gotë Ja, ai të bëhej gore me mu për na, më gjeta. Po ti jam kini. Që shka po të thëm fjolla me më më tonë nuk quna më nuk nuk thena mo. Ha, 100.000 euro mi pare sot, po. kjerën e marrë edhe 50.000 dy o kur të bëhet. Nuk mi bje vi këtu të kolli me shka ko, mo nuk ni, atë kom nip, ashtë ka të kom, a e se, qëtu më keni Se me bo më Bërë më kum fjallë me boj. Mixhën Martin. Ha? Me bo më më dol fjallë me Mixhën Martin, këtë porët kemi mi këthy. Që kum ki mu e para Edhe punë. kjerin kemi Në marrë. kufë, sha njo, nën, që i thëmë vetit, unë të përgjegji. U kry mi gjapi. Porët që ka piri, unë që të rri. Që, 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 që të Mercedesit, mas pari. O kry, a ka naftë në to? Ka full e ki. Hajt. Artist jam, a. Ka, ka. Qysh prish në nëqere, qysh rëkot në të mërmenja që për me punë ka unë të ti. E, mo t'ja kom në syni ati Mercedesit që. 100.000 euro në gjep, 50.000 tha. Kush po të kënu më pafsh mu. Në fok, he birë. Që telefonin e harroj. Jo, për. Që po, kuj pas ke pas në qonë, se kështë kom. Thash dhe 100 mijë kam Me la ftyrën, pritën. Ka dal, më sugot. Kom llogaritë ma burr, ma, ma, A mi ngjejas? I s'ki nevojë, veç të këshyra jam këtu. S'ki nevojë me një, as po bisoj më të kom temin, shkavit më kon janë një të dinor. Ama ty ja, me s'pari gore, bisoj. Çantën do ma mora? Po që shmi, ku me shtin këtu, në përgje pas mize? Shkemi shumë Kosovë. Hajt ti e di unë të shiqej, pun për mu. Faleminderit shumë. Habibi, inshallah s'ma ke sjellë S'kom shti mrena, Hajde në dork. Ha? Në dorë ka. Kismet çka ki? Ka thirrje dhe migjën migjën Martin, në U kry. E, e. A vjen? E tash ke fol. U kry. Edhe na ksham për merre telefon. Po, na ksham dorë. Kismet vi këtu. Po, Qa po ki qa? Po, naj kingjë, naj sen me ta pjek. Një kingjë. Një kingjë u kry. Një kingjë. Se hinan po dron pak ti posh atë, po, po. pjek shemish e sen. Po. Një kingjë të mirë, ama tre mujsh. Për mi tre muj edhe ti s'ti ka se hanë. Se kam marak që është të tamlit, me ma, ma, ma do pi delmes. Veç inshallah nuk më nxjerr të loshë me mi. Ja, me tani, a, e qof. E kom di që i i ki Kur të vinë Kosovë, kur të vinë Kosovë, mi di pru 50.000, ma qëtë në emën tem edhe ti jepi 50.000. Po kryme, të kryme e ki, të kryme e ki. Hajde një, për të mi. Po dalë nëse kom e shku të një shok këtu, e rrite të ka këshomi, se më ka lukë që dy ditë. Hajde, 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 amon, a? Në këshorë, me së harën do. Kismet cire dhe Martinin, po, ta po, qenë. Edhe unë e vikt. Ha! Qashtë, në më pafsh, mo. Atë në unë ma kafsh. Ha. Hajde! Ha! Më se po marak! Krejt punë kanë me shku që shumë as miri. Haj! Mirë, beso, jo, jo, mirë, shyqyr zotit. Shyqyr mi zotit. Ti? Martin. Mirë be ka di zotit. Qysh të ecë? Po e mirë, s'është keq. Alhamdulillah, mirë është. Tash veç me mish, ata se, ja? Po. Tu po mish, a? Po. Migja, migja Martin. Shë zote. Ja, mërë, mirë, mirë, shumë, mirë, shumë. Ani. Ti ti çka ko të rej, çka s'ko? Pa shë zote, kur gjo, të Ka shpia, fëmija qysh janë? Mirë, mërë. Ti qysh po të ecin punët? Qëre, mu livdu s'ban se ty të kam temin, e një të vetit s'ban mu livdu. Ja. Se a dhe si të mirën, si të keqen, një do të me do me, me të vetin. Po e ka shu zoti, s'ban mu anku, Ani migja Martin, në syshi mos mi ra, Qëto kasino, qëto alkohola, qëto droga nuk janë të mira migja Martin. Ha? Alkoholi s'është i mirë. Droga, ja, jes, se pi. Ha? E, Droga s'është e mirë migja Martin. Pasha zoti, Sa jo. njeri ka, ka përfundu nëpër spitale, nëpër burgje me këto droga. Besa Ja. edhe qëto kazinot nuk janë të mira heq. Ka marrë çfarë ka zhimë Hiq. mos. Po, ore, Heq janë të mira, veç sherin jashtë, kanë lu njerëzit me shtëpi, me krejt që kanë bot, i kanë lu nëpër kazino. Hiq, hiq, larg të në senëv me mujt njeri, shyqyr zotit shnetin e kina, na i ka dhonë zotit të të mirat, me ja ditë shyqyrin me punu me Alhamdulillah. njerë se kërkush me kazino e me droga me sene çfarë. Jo, jo, veç po thom, a din se njerëzit me s'po presin me fol tani, po qesin fjale, jo buni kështu te, jo na tone, jo knena e. A din, s'kom qef me një keq naj sen. Ti e din që duhet, s'kom qef me një për ty keq, se po folin njerëzit, migja Martin. Ja ka nis me fol. Që ata po thom, do të më ju largu këtyne seneve, s'janë të mira këto sene, migja Martin. Veç pak. Ha. Ti je 20 vjet më i ri se unë. Po e di që jo më i ri se ti. E ti me me fol mu, mi is, mi ja fol po, çto po, fjalë, po, mu rujt po. pi droga, mi rujt pi kazino. Po dhe, po, se po flosin njerëzit, migja Martin. Shkan ka folin hallkë. Po flosin, jo, Martini i ka lënë me shtëpi me krejt në kazino, jo e ka nisë mu merr drogë, jo senet këqija, alkohol, tana të zezat, pi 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 flo, flosin, o migja. Ai tu e di çka i të fol. Po be migja Martin, mu- po po më dhimesh edhe po të them. Se unë pe di çka jam të fol. Unë të lujt kazino. Po, krejt krejt i kishit me shtëpia, me krejt në Kosovë, me gjallë një pigrusje doe, fëmija tu kanë largue. Qysh do të janë ka flosin? Unë që ata thira me fol me tyje. Kush të fol më? Kush ti fol të fjalë? Kush është i fol? Pi kush fol? Ti huj i s'fol migja Martin. Ti jo ti të fol. Kush? Kush ka bot me fol? Për mu kanë thonë Për se e ty. pi drogën, Po, drogën. Unë e luj kazino? Kazino, krejt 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 shpin me shtëpi, me gjallni, krejt çka ki pos, krejt i kishit mas drogës, mas mas alkoholit, mas mas kazino. Krejt krejt pasunin kazino e ke lon. Qysh po flosin? Ja pra djali mis, mos jo beso hallkët se hallkët me nxis presin. Çfarë? Se ti kish punë pas mirë e ma hallkë nisin folin keq. Po kur ki janë mish, dije se puna është mirë. Se kur s'ki kur zhon bëth, s'ki sen mas shpirti, je, ha, tangall, hallkët tani thonë ai shkreti që është meti. Se ti bësh pak renet mirë, me nxis presin hallkët me thonë, valla Martini me droga, ai me asi. O, banja njerësën. Shpin në Kosovë venin e ki halo. Tokën. Pasunin tema. Po. A e ki, mëse ki shit. Hajde çto veç pak. Se Martin. A ki një naj sen? Po, po, kom një naj sen. A? Po. Kom një që e ki shit krejt. Unë e kam Krejt i ki shit. Sa është e vërtet, është unë, unë Ja, që ta ja. deshta, deshta me fol me ty. Ja, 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 hajde. Ja, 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 ja. Hajde, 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 më pak hajde, ma që t'jema, se... Migja, Po, se shta migja kamiona, Martin, shta po dhe sana. kamionat, migja Martin. Ha. Shko puna e Qëra, shtëpisë, halki. shko puna e tokës. Tokën, shpinë, po shka të jasil që të muhabet të atë, ka jetë hatrën e sen, Jo, be, s'më ka met hatri, jo, be, kur të s'më ka met hatri, po kum ni do sene. Po nuk me më dasht me shit, unë nuk e shes pa, pa ju lajmëru ju, mërë ty, e bacën bi, mas pare, normale, asë, unë nuk e shes marrë, mos e falat fjalë, më rej. Po më duket që ma pas kanë ngulë ai mua, a? Kush ta ka ngulë tash ti? Mi gjë bib. Po shka, se shka ka po? Pa i ketë unë, e? Tha Këtu Martini. është bacë bib. Po de, ketë unë, e? Po? Tha Martini ka deviju. Tha o kalu në kazino, këtë pasunin e ka Ja, ma shit. tu mahito konsës, ja, ma shfa. Merë më luti, tha pe merë venin, venin e tina, unë mu s'më vyke sen. Jo, qofse se merë ti, unë ku me shti shkohun, ma përmeni një farë shkohë, se di një farë emni. Edhe mi mur met, unë ja bleva tokën e tina. Qysh? Tokën e mi e bleva. Tina. Shpin tokën, trullën, trullën, a? Po, trullën, shpin, qa shpin e vjetër, Po? edhe, edhe qata 16 orë i ven, i bleva pi tina. Po mas i bleva, unë i rosh pishmon si s'fola njëherë me ty. Ja, ja, ka doli herë. E, a më thirë, a folet me mu, para se me e bli? Nuk ka dert, ngam, na jena vllazën, Po dhe po. babën tan vlla e kena, ti i rrit Po. jetim, ty i sholla Zotit, ta prin tana tana të mira të jep Zoti. Na s'kena mujt me të nejt gati me asë që shdohet, po taj baba jo që atje në Bosnjë asë. Nuk ka dert. A nëse ki fol. Po pasunia, shtëpia, Pacbib është e jemja. Shka është e jemja, është e Qysh i- Pacbib. Shtëpia, Ajo ai ma shiti mu krejt. Shpinë e vet komplet me trullë me këtë ma shiti. Porët ja dhash. Plus kerin ma mur. qysh më ti ka shit. Po te. Pa ato janë emën temën krejt, o ti. Jo ma i tha në emën tem, tha janë. Pa shashi drejt dillit, as e sen djemt e tina, ma ka nënshkru me dorë të vet, ajo koni ka hongër s'di sa muj burg, e ka hik pi burgit, e o të nejt në Gjermani në rati, Që e ka ka thonë? të nejt këtu, e nuk ka sen mas shpirti, unë e këtë pasuninë e kam shit në emën teme, për mos me ja marrë shteti, se i ka marrë 400 e sa mijë euro, 500 mijë euro i ka marrë pi shtetit, e shteti i ka ranë shpinë, e ka burgos, e ka mble, unë e kam shit në emën temin, për mos me e marrë shteti, e mos me e marrë halki, e ajo shu Çka ta ka shit muaj pra. Ja, shka të ka shit, diçka s'u do të me e bon dert me bacën bib, do të me fol me ta. Unë dhe isha pe thiri miqet Martin dhe ke jo si bën telefoni, jo e ka ndru me numër e me ka këtë. marrë pishe, ka marrë në Zvicër, unë e shit numër në rru nuk e kam, o ti. Po ej. çashtu të mi mur me atë jo miqa Martin. A mos i të pështjell në sen Jo, ti me ti ta. ti ti e din që unë nuk Mos sjell. më ba dallavera, Ja, ej. ja, Ti e din që unë dallaverës bëj. Ti, Ja. ti ki gojt mizë tan. Jo, se atë. Jeni ka dëni, jo mu ta jeni të dytë, Jo, se po kur mi tjetë ka- pyetje, toka ka bobs, dalë që të- shpia bobs, pasha zotë, Ka- djallë, vlla, po shes pushkë të vras ty, e vras bacën bi. Unë 100.000 euro Se ja kam shata, dhonë. ma mu nuk më intereson, ti jep jo 100.000, po 1 milion e gjysë jepja. Po në pasunit bobs, e në tokë të bobs, që aty, marrë me më hi dikush tjetër, Ai sa tha- ti rrë damori shti Martinit, e të punu në Zvicër Po, me ka djem, dalë e me që- grue, ja, ja, ka dole, ka, ka, ka dole dalë s'ko. që- që- Shkani të pështjell ju bashkë, Se as e nuk keni kam bo pështjell, dallaveret, jo, jo, pasha këtë- shi dri dillit, Jo, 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 me unë shit dallaverës komën s'kum as ti bo. as. Unë dallaverës kum bo miqa Martin. Në pasuni mos më prekni. O s'po të prekim pasuni. Pasuni mos më prekni. Ai Ti tha e është trulli basatib, shka keni bo? Trulli kujnë është trulli aty? Ai tha jemi Ai është. ke kështu letra zotni. Ai tha Me shkurt, Unë e lash me to, ja dhash 100.000 euro këtu. na sot Ja dhash kerin. Thash kur t'i bi edhe 50.000 euro, se 200.000 e bëjtë me pazor. Kur t'i bi thash tjera 50.000 euro, thash ma qëtë në emën tem. Tha këtë në emën tem e kom tukën. Tha Martini ka deviju, Martini tha s'unë e nxen mo. sot unë e thirri bacën bib. Po? Më vjen edhe ti? Po, pa, po. Edhe du mi du mi një të dy fjalë arsye Dush, syve. unë se kom problem. A mos aty me kohë? Po, po, Se po, çka keni po. me bo ju? E çka keni mu xerr ju? A xirri, a s'xirri, a fitoni, a s'fitoni. Shkoni në hallk, Mara, e një shkoni 100 ku euro dhe kerin ma Mu mu. nuk më intereson. Çka ke bo ti me ta? Ja ke pas borxh, ti ka pas borxh. Jo, më çfarë borxhi ku i mota, mora borxhin atina mi Ja, me e- borxh. Mos t'ju shosh aty se vjen ma keqja me shit pushk, mi ju vra në trull temin. Shto, po ju kanë zënë Martini kesh. Ka dalë me Ja, ja, nuk ka kadale, nuk ka kadale. Se unë dek nuk kam halo, as fëmija mi dek s'kan halo. Unë e pash ata fëmijë jam të bon, e Ka dalë sobër. të na vje puna. Mi shit me lo, familjes, për shatrull, se na ka shku, dajm na ka shku me, me, me Po s'ke shka e me marrë. gjak. Po tha ku me shti shkovin, thonë meqet dhe ku me jo vështije. Për që atë e mora, Me se mu- se kisha marrë. Jo shko, po nuk ka birë none, Bill Clintonin të artë aty, me tenga unë Ma me pas në kanë shu, jo. ngul mi gjama biba, peta. Ti ban shka dush, në në gjashtë sahatin ashimi aty, të veni me arë sy më sy, Po, po, qëto lafe unë du e mi vi, thonë sy më unë- sy. Unë e vi, Ti- aty më ki, aty më ki. Unë e shkova. Hajde. Hish, mos ma hap dorën. Mos S'ko ma hap merë dorën, unë ke prek faj. bastonim, ke Unë prek. s'kom faj. E tash do ma dhon dorën. Po, ai më ka Se bo për të shkam mu, jo, thirrë e. ti mu. Për të shkam thirrë. Unë, unë, a, mi gja bib. Në gjashtë sahati shimi unë edhe Aty ti. jo, mone, me stanin. Aj, ku, Ora, ku, flish. unë jam. O, mi Xhabib, aj ku ku. Ther, ther, ther në telefon, të su lajmëroj shehish. Kemi në vati gjarë se... Unë e kishe jetë në shtëpi valla flet, të lypa, Ja, ja, të lypa. Ja, edhe unë të lypsha. Edhe Ha? unë të kom lyp. E, Edhe unë të kom lyp se kom një farë, një farë, një farë, një farë zërzire. Tani- Që hajme të kesh në shtëpi, A, thash pale, a bëdyn? E, s'kesh. s'ke aty Ja, hiç. s'm shku hiç. Thash, shka me shku. Mona hegare me ty që thash se shka i kalzoj manike, s'm ka lënë mend. E, Po dola hiç, tha hajte për pak. e veta maniken, thash, a si thaj, ka, jo, tha, s'u ka në shtëpi hiç. Ja, s'm kanë, ja, ja, se merr kesh, thash, kur vjen ti për punë, shkojmë bashkë. Ja, tani më hinë menja, thash, po s'ke shku te Raifi, a di, e din se është një pikë nena, djali vllat nena, thash, ke shku te Raifi të asi. E, Po s'më lajmëroj kja ai. ju, a? Ja, As ty, a? Ja, Ja, dhe unë kesh të shpia. s'më lajmëru. A, Kesh kërkon se gjitha, aty dol një thmi, tha, baba tha që tri javë s'u në shpi. a? Thash pse ku, tha, as vetë se dine. Qysh, tha, se dine, në Kosovë s'ka shku, tha, ja, në Kosovë s'ka shku. E ku, tha, ja, nuk di. Hiq, se në të ranë fije. A si po, si po të me Raifin? Në të bëhet raft 30 ditë e qika, tha një muj. Se? Du me lamru, tha policia, nuk kishë me gjetë mësone, ku, ku, ka hup. A ti se ki pasët hiç Raifin, a? Ja, s'e kam pa, unë. A? Ja, nuk e kam pa, më çfarë pa, më unë. A, Ja, më çfarë. Në telefon e thira, 4-5 herë më di që ma qeli. a, Kur ma qeli, jam çudit. ha, se? Unë veç e thira, thash jena këto pare, jena të dash marrë me pa mi gjallort. Po, mirë i shkon. As ju kam, si ju kam tha mi gjallor, as ju kam sen, O? as sen djotë zotit. Mire tha ju, mi ju këshim do kështë pekëshu në shkat Kragujevcit. Unë këshim më bënë hegata, thash normale, ti di shka të fol, hiq edhe bik ma qeli kumirën. Shkaj të bo, shkaj të punu, tha sen si më të punu, më ndi që janë nxjerra fjalë, tu e vet, tu e vet, ai i shprish kejt. Kish Kush? do të ftira kejt. Rajfne, ja, po. A, Ja. Edhe po rajke. mos fol për djalë vllau tash to baca Bib, se. O, s'po foli, o, për zemrës plas po foli. Po të ka zë drejt se ty të kom vllahun me stërkon se qili këtë Po, me ja, me me normal. mujt e kisha mshef. Krejt e kisha shtin dhej. Po që shto Ama dohet. ai kish dalë të ftiri krejt. A? Pera ki. Një. Kush? Drëgni. Dy. Jo, marr fole tash këtu fol. Allah zhvereshe. Tri. Mashtrime. Katra. The kire. Vjell kire. Hen e kishin zonë lidella, sa pi thojnë, stina, kishin, kish marrë harq, fup, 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 kur kish dalë të dera, ato kukllicat, ke, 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 shka me po, shka s'mos kish vjedh. Po vjedh ke, po, po fleke në përparë që thanë. E kish shumë mjekrën, tek tek sirani. Mos më hetu më Jo, bo të ma vdin. e, e man për hishë, ma i mjekë për nas. Ja, ja. Do më thonë këtu nejt me ta ski, bo Ja, ja. pazar në e sen në e sen jo. Po më po pazar, më ba, si shpër pas, si shmit për kur gjë heqaj. A, Ja, i shmit ai, ai e kish ble, tha, e kom ble një thes, natën tha po hinë të, e po flej, tha, ku më mëze ua, ku më mëze natën në në parka, a në trotuara. Të kalzu, plus, Se- plus, plus, po mirë ke me kontraband për shit ke njerës, deshta, shka s'po bëjke? deshta me e thirr valla. Si shka Tash, mos e, mos e Ja, jena të dytë. Ja se këti, ti Thash që me shi avone për malshëm, që shi në gurbet, kon, tu të të kopna i frak mërzitësh, unë apet kthejna Jo më unë foli shpesh me ta, rri shpesh me ta, dhe mos e kena qellu në Që sa gurbet. kur kënejt A? pas nomi? Po, nashta s'po divish, ka 2-3 javë, do të mi E, pas. qashtu edhe që ka vetë, sa që tri javë su orë në shpi. Ai kish lujt. Bile, di shkam sa pak para se më mshil telefonin. Ha. Ti e tha me gjithë miqën Martin, më kishim myt bobën. Ka, ka, kur Ka më ka në thonë kena myt qashtu. bobën. Tha, shast kam natë, se të kisha kalcu vesht, ti kisha shti në guj. Qëra tha, për kriminal, tha jeti. Edhe mu tha ke këshy, këshy më mahu fijen. Tha, po une, une tha, jam i zoti, shka bën ti? Unë shes tha drug, unë pi raki, unë rej, rej gjin, prej gjin, hoj gjin. Unë i ka tili dysi. Eh. Pse marr të sa? Se di, Ja, valla. në unë tha më ka kalzu. A? Kur i më bo me ditë, tha në unë më kalzoj, më tha, mi gjallë orë të të kanë ta kanë myt babën në grazhd. Në grazhd, tha, ta kanë myt babën, e tha tani, unë tha të kom rajt, i kishtë thonë në vetë, kom rajt të një jetën, të kom thonë që Koli e ka myt babën e ju në grazhd. Një kongë të kalzu këtë. Ai, a, ai më theke që ashtu, thash, ati gjore pas ke ngu fre kongën e regjës. Ja, e tha, ju dyshi që ashtu. Që, bën e men, bën e men me shka qëfar ak, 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 atë kakuze, më dha. Ja, a nena mos më shku pa, pa uzatet me ta baca. Edhe unë jam të e lyp me tim. Më Ah. thanë, do që punojnë kështë të pari. Po shtë më dollë me hecë. Po, se di. Në gjo isha, isha, Allah, sa që e që po me nejën. Isha dhe nuk u bo edhe pena. Ja, mars. Me po më bolle, Ja, ma jo pena, punëtor, ja. që vinë më kërku. Ja, zëtë jo është punëtor, baca Bib. Po punë është edhe ajo. Ka punu Një me mirë, njerës. ka punu mirë, ka gjallnu mirë, Ka baca gjallu, Bib. po kish hup, ha, tefteri, e kish shit me shka ko. E qika tha, ina me qiro, që të shpi tha nuk e ju një mu. E ka shit, tha boba, i ka hongër port, na tha na të najtë të me qiro, ka qillu tha një portugez. Po shkojmë po marrim diçka me pije, po po Të, hec. të lidili, e? Po. A, nëse lirë, tha një shi. E, ja valla unë unë du me zate, du me zate, ti që do më ardh, hajde. Ja, s'kam shka vi unë. Ah. Ja, valla, s'po du me po. Po. Ma mirë në të rime, që ta që shtu në telefon, po kujtoj që më ka rajt. Po kujtoj, pe moj myt, edhe mu ka fëllë, ke mu kujtoj, ke me qe. I ka shurë, kur u koni vogël, e e pësha në qofë, në pëshorke. Pse bohet aj? Në të regje. Unë, si kësha shti men? Po, ku të rënë njeri shumë edhe shka s'pret. Ha, Ku, ku. ha. Plot xhepin pare më. Po, më po qënë zoti, bërë qetë, që me bo? Edhe këta Vetë, plota, ha? ha? Edhe këta plota. Po, po, për me anë që mos janë nisi me allakot, se në gjepat huj në për me allakot, po mos i në Jo më të kam vlla, a thot, a, a kini hoqën ka thonë, tha, vllave tash një dorë në xhep, tha merrja krejt. Shtenje, po. Edhe këtu plota. Që? Ka i ki marrë, ka i morë këto pare? A? Ti sot më lype pare mu, thuj se s'kam heq, ka i morë këto pare? Pa, e, ka i more, shka po vetë në unë një kësha, ka i more edhe ti këto pare, ka i more këto pare. Po nuk vetë të lavi ka i more këto pare. Shka që shti dorën në xhep? Kur gjohë, për më qenë. Mercedes, a? Po për kjerë i bije. A? Po për thash ta marrë mi bajt bijat se. Mercedes i ri, a? Aha. O? Shka ky? CLK, a shka ky? GLS. a? Më zvet gjepnesh. I ku jo ky? Ja mora njën t'i thym. Se këtu ma lirë, edhe Po. tani piq aty, ta, po, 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 po na biznes, i kom bo do kirre, i kom, që asi godit në kamion, e piqe për Kosovë. Ati e kom autolimarin tem, mi bon ganz, pishes. A ne, blejna diçka të pim pra në Ka shto. dy mjerë. Ja, se si thej këtu, s'kam tima kur gjo. Hajde, se unë e unë e qaros. Ah. Shka po do me pi? Shka duksh me na e uj. Ja më Red Bull sa t'jesh këtu. A, eve ma që. Shka ki me bo, ti kur prapet njeri, prapet mo. E, Shto dale. Po, bash, pas ka vend sa dush. Mirë është. Ka me. Ja, ja tash na lë shto një pak. Ha? Ja, ja, na lë pak shto se Po, më nalëm sa dush. po presim. E, s'po. E të sonte kemi heca? Po, valla, ja, po e të sot. Shumë e A, ne. dhe mirë shumë. Mos qa shumë pare, a nena se Po, në t'i lashë. mos po të nzojnë. Ja, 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 se kom gjithë venit. Nalo, nalo në Slovenia, diko nalo. Ja, ja, se i kom qunë. Nalo diko. Po. Po, po shtu jena për, për para shtëpisë. E shoki jo tja? Anë, pra. Hajde. Hajtë më spingoj, anë. Ha? Po, po, ja, ja, hajde këto për para shtëpisë. Ashtu je, a, hajde. Hajtë më spingoj. Hajde, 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 hajde. Hajde. Krye, krye. Ha? Krye. Ja, mërë, jo, vish. Të fol, të bo muhabet me dikan. Hajde, Ja se të ardhë është edhe, Anë, dhe. që se e. Erë, Raifi. Ai vi shka u bënë A? jo këto si shpi rrjetë. Jo, marrë mirë, Kisha shumë. mujt me nejtë. Kush o kjo? Hajde, Raifi. Raifi. Ka ma thirrë me këto. E mirë. Mirë. Që Martin, atë kallzoj në sen kë? Ja, hajde, tash të pak qëto. Ha? Atë kallzoj në sen. A mujte? Se ka dole. A pe një miqën tonë? Po më qysh jo? Kjo Pe apo një, një mu? Kjo apo një mu? Nesja pa sabib. Shkam shka me janisë. Ha? Po shka, po shka. Shka me me janisë. Shka me thonë? Mizja Biba, më the nuk më del të losim mizën Martin për vend. E mësëm shërdha. Ja, ja, prit ka Sa dole. më si Ja, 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 me tegër s'ka pa sabib, se tash edhe na një dikush. Shka, çfarë qivia keni bojë? Ka dole pa sabib. Na? Midis gjumonie këtu, më keni, më keni shtin në kurth. Shka Unë, keni? unë e pi drogën, a? Qivia osht atë njëherë. Unë, Mizja Biba, mizja Biba, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. unë e pi drogën, a? Ha? Unë e pi Kush drogën. ka thonë? Ha? Në pa qa thonë? Dy syt më qërëfshin. Bira Tunës. Unë luj kazino, apo? A luj në kazino? Jo. A? E pse më the mu po? A, Shuj me ti! Rajnë si ja, thesh. prit ka dole tash. e. A, unë e kam shit shtëpinë e trullin e senet, i kam lënë kazino në kësi senesh, a? Ja. Ja. Mirë shumë. A lun ky kazino? Sy, qashtu i ka. Syt, ha? Ama me pas se kom po, unë nuk mi, pa, pa me syt mi nuk mi më janë gjitë. A. A pin drogë ky? Qiherën e ka, që pi drugë. Se me mizja Biba qysh thot? Shka ki? Se pse me qivia Nesja, ke nesja fol, nesja fol pi fillimit krejt çka ke po. Mizja Biba pare tani. pare. Që ti dhash, dhe çelësat e kiri. Ja, nuk i kam. Qysh s'i ki? Ja, pare s'i kam. Qysh s'i ki? Nale, pa, kanë ma, do, ma vonë dalim të paret. Le të kallzon shka ka bo. Oh, që sa s'kum. Hm? Sa s'kum bo, keq kërkuj s'i kum bo. A, Ja. Që më këni gjujt? Pse Fol- më bëni ai garë më fol ti shka ka bo, apo kallzon të Raif se ky s'e ka njet me fol. Fol ti. Ky erdhi unë e migja Martin edhe më tha Martini ka deviju është kalu nga zino Ngoj çdo fjalë. Se të njëjta fjalë më ka thonë për ty. Apo? Po. I, i ndresh ky senet. Tha migja Martin, tha po lu nga zino, po pin alkohol, po pin drogë, i ka shit keq çka ka pot. Tha që don me blit tokën, tem e tina kishe. Po? Tha po ta shes për ndryshën e shtini shko, aty ja shes një farë të dy kjo pa tem një shko. Radovani trif. Ha, ha, që, që atë Radovonin, tha ta fshti aty Kush në era megje. Radovani pastaj? Kush era Radovani? Kërkush. Ha? Kërkush. Lojë me kum po veç. Që s'njeu në Edhe? Edhe më shtini me blej venin, ja dhash 100.000 euro, kerin edhe 50.000 euro. Ka shku paret lartë të migja. Po, dhe. Plus veni Edhe 50.000 euro, tha, kur të mi bjen ta qes tokën shpinë Ja, ato në fol kush. Ja, kum baj garë. Baca Bib. Lipi ma shumë. A se unë diçka s'kam të qartë. A ta ka shit këty ka ardh ka thonë ka lut këty, a ti Ja, këta e ky ke orë- lut. Ky orë të shtëpia më ka lut mu, Unë po ma shko. shit unë s'deshta me ble. A i qetë jo fjallë mu. Po. Ta, ta qesë edhe në Hajde, fjallë. hajde. Dhe që është e vërteta po më intereson. Të vjetë i bunë. Hajde. Moti ki 78. Halo, kush me gjithë s'më ka bo? Ja. Ja, jes ta ka bu. Ku e kum ngul, kush s'e ka shkull, Ja. kush të e dini dytë. E dim. Lëve jem një ma mirë. Po. Jem shku me po, si mi i gjatur nipi. Çfarë të bëj? Thash tash, basi jam qëtu, shkuva, me një që dulk. Kur dul nuk më shtini mrena i poshtri, na bërë tha. Nuk janë më rëndësi këto, që është Ja, ra, po të kallzoj. Jo, Ha, tash. mirë. O, unë gja, Mirë, hajde. prej që peqet një kafe s'ka. As kur gjo. One, thash mas ish po më shti mrena, po hes, thash se i kom të punë. Ja, tha rresh që që i erdhe, tha se, po kam qef me të thonë diçka, tha, po po më vjen keq, po kam qysh me të thonë. Faleminderit i miqëm ki, në gjysë sahati ma silke muhabeti, pak ma rëke valla. Ha? Po thash inshallah sa e vërtet. Ha? Të mo tek, të mo tek, bli, shit ma se shit ma. Tha burrin, one jo, ky pu mbani be, Ky të tek. po se tha edhe Martinit kom jam marrë, tha kom folë edhe me Martinin, edhe ati tha kom jam le, edhe ai tha... Ai ka i beson, po? Tha ka thonë Ka dole tash ti herë. Jo, tash, unë e ngova, më kanë edhe mu, se e lanë gjysë. Hajde. Tha, Martini më ka thonë ta shes, në ta shit biba. Unë i thesha ta shes, në ta shit Martini. Po ky më boni Modhe ti takon të në herët me, se? Po, edhe, o kry, veç i thash mos ma shkel. Që ku, mos të ble me rrejt, thash ja pagun edhe ati. E, shita, të bo men që si më t'ja shit hujt. Edhe ky tha kur të vi në Kosovë, e ble, tha, kom, kom, e qest atelin, krejt e bëj e shkri, tha, e bëj këtë me një, me një, edhe që që ndama aty parcela, unë ja shita, bile po të kallzoj drejt, ky më tha po t'japi 400.000, Ama unë marrë të kesh, thash edhe jetim edhe sen, thash jo, me 200.000 e bënë në pazar, 100.000 dha, s'po rrej kur gjo, se kom e dek, qyre kuha mirë, dilli të rrezu, edhe kirën që të kerë ma dha, edhe 50 mas dy javë. Ama 50 mas jo puna me të neve faltë kush. E ti s'po të ku më shku me ble, ti Që? rrocome, s'po të ku më shku me ble. Thash gjoj tokë më krerë, gjoj në kuliq, gjoj ku të dush. E, Pa veç lirë, bar me e ble mon 50 tokën e vllau tema. Ti më arë pi Gjermanie. Kesh tash mos u Ki ble në Gjermani. Atje, ja, ja, pa, Bash, e ke dorë. zgjedhi, E po ke tham dorë, se mos u kjo prek. kjo serioze. Që falë, unë nuk bëjmë gol, se... E, se s'po të ku me ble tjetërkun, veç më arë pi rrotësom sa që me ble ti aty. Bile Martin, do shka po të tham, se të thash edhe një herë apet po të tham, se pi përsëriti fjalë që më kum, kum zonë edhe më plak, tash më rrallu. Më tha, ja, shit mani ju dy, ja tha edhe unë, e shes edhe temën, ja u bi, tha na i shko, tha aty. Mos u zgërdhi, mos u zgërdhi se ta mushi gojën E, gjatë. hani me, që të radovon në trif këtë ma përmeni. Tha që ato ja ushti, Graçanicës. Se ku u zatit ky me to, çfarë allazhvreshi ko me to, çfarë tregti ko me to, ky e din, që ku. Se tha s'po du m'ja u, po po du m'ja u hup qykin, këtë për aty, mos t'ju shama. Kush të ka shti? Kallzom kush të ka shti kush e ty ka më shti, arë të migjallart. Spionazha dajmjen. Mi shti migjallart në mes njëni tjetrit e mu kapun e ky. E me ofendu njëni tjetrin. Nipi. E kush, djali vllaut. Nipi. Pu të më rroftë zoti fytyrën. Kërkush të, dajmë pitonit, dajmë e kena po shirin tonë. Po Daj. në fula vesh do të më. A, ja fol tash. Ish më shka për të Martin. Se ky s'len më Go. Një të thotë që ki, që ki vllavjet i keq. Një, një, një. Kur më së dorëzë. Një, një, dy. Mo e mend parë. Çka është ti me thënë? E u gani geci dyshi, he. Fol tash ti, pa çka me fol, po Jo, unë kam ki metë si me koni dhim. Jo, jo, s'kom metë. Ja, ki metë si me koni dhim. S'po ju du me ju ndërhy. Edhe nga edhe një. Çe s'len? Kur mund, mund. Ky. Ky Kur s'len. s'mund, Martin, Që? pret kur mund. Që? Ç'ton ti me ta thënë? Hajt, fol tash. Më pa çka me fol. Migja Martin. Ha. Po shka? Më që të me rrejt. Kjo edhe po rrejt, po s'krim Ky s'len as me fol çe. A bon me fol tash unë? Fal, ama fal, fal mirë, mos mos rrejt. Drejt me fol, Ha. mos me rrejt. Ky Ertone. Veç sa çohën sa po. Edhe ju mi mëshu zilis po pisket ke. O, Raif, o, Raif, o, Raif, dule, jashtë ku pesho. Shka E morëm dulëm boshe pak me nejtë aty. Jes dulëm, po ti më quve. Po dhe, në boshe, apo rajti që du? Ha. E. Kur dulëm boshe, tha, ju morë me punë, thash, ha? Tha, Martini, Më kallzove, Po ka merr thonë se drogë. kash. Njëjtë tha edhe për ty. Martini po lun gazino, Martini po pin alkohol, ka deviju, krejt pasunin që ka po të ka shit, Po fëmija i Fëmija- qëmë ato, do me boshnjak, këti, do me turq, do mos vet, mos vet. Karash mak ish bo. E që shka Ky po mi jo ka tha. thonë qëto fjallë për ty, mi gja Martin. E që shka po jo tha. Qëto fjallë mi ka thonë për ty. Edhe më tha, që se se blin ti tokën, tha unë e shkoj, tha ja shes një shkollë Graçanicës. Qështu më ka thonë. E, tash, jo, shka i keni bo këto pazare. Tufsha të kallzu drejt kapuqin e në rrufsha. Baca Bib, Ja, bet tron ka. Baca Bib, Bet tron ka. Raif, që shka po jo tham. Ha. Që ajo tokë është në emën temin. Që ajo shtëpi është në emën E temin. di, jo, më. Jo pazare që i keni bo me njëni tjetrin. Ha. Jo rabi 1 milion i bofshi. Ash aty pa shashit rreze dillit. S'ta keni ngul as ti, as ti. As Unë nuk keni nuk me desha shkel, me nuk ble. keni me shkel me komsh aty. Unë- Ti në kosh rrocome, Jo, be, mi e gja- pas e ble për Jo, të jo. fort. Ti i Jo, fort, jo, jo, unë i s'pas. lig. Jo, Ha, jo, jo. Ti i fort, unë i lig. E hajde hyn ti aty, e hajde, e ke dorë, mos më prek, mos më prek, mos më prek. Haj. Ti të fort, Se be mi gjabi ju të po dy të mos fort, më unë i lig. Se be mi gjabi po kështu. Hajde, mundshme me asi. Se be mi gjabi. Unë e shkova, shto fjali kam. Ja ka dalë Vish- veç pak, veç edhe pak. Sh aty deksha, Shallë, sh aty deksha, Do me ti derë trunë, s'tu mi di gjumuni. se edhe ti mazi se ky je, ju dy të muta jeni, dy të qenefa jeni. Se be mi gjabi. Hajde ti hin ta mojt, hajde ti hin ta mojt. ki, ja, Unë i ti lig. Ka dal, ka dal. Shka ki? Ka dal. A më do më rrestu. Edhe ti, dy i ho. Po ti mundesh më Keni na gjithë rresi gjemoni, po më rresi, Jo, pse jeni jo, ju këtu? Ti ma imam mundesh. Pa ti, unë s'kam shka hupi. Keq kam bojnë, 48 sahat mlidhen, Cilësa që të për Kosovë. Mercedesit mi jep. Kush? Ti, edhe po. Shtime ti. Ha shkoj. Më shumë shtime ti gjuj. Shka ki? Unë e shkova, ju bën e Ka të shkova. vërse s'jam dhëra Hajde në as për portem. sa, as për sa, edhe pore t'i kthej. Hajde hup. Por, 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 mi gjabi. Çfarë pore tu do? Porët që ti dhash 100 Çfarë euro sot pore? sabah. Çfarë pore? Porët që ti dhash masa më Ai herë. ke shkruar ai kun. A duhet më shkruan aty? Qyre po ta loni amanet. A më the mërë tjera Mos e pas e dit. Sa herë të blesh diçka ose të shiq, ka për një letër shkruaj. Porja që i për dorë avullohet. Hajde i valla. Jo, mi gjabi. Hajde mos e pshëro.